πρώην μου μίσιγκα, ούνο μαλλί το δεμεράλι. Μην πρόμα. Ας ούια σκάφες και ας ήγιο. Μα δεν όχι προπισέδω να μου πάρει. Αμαλίτο. Όρνα. Νουκ πω μπει χύρια τη γιάτουν, πόρ που επιλόγουμε το δισκουτώμε σωτ πρ προτέστον, οπωσίτως, δίτνε είντε, Τσα κείς είναι γιόγκα και προτέσσαμε. Τσα κάεις είναι γιόγκα και με τον τέλο να ζουν σε μάρδε. Δεν τον τέλος τι πούνε εφμίες ότι αμάρει το τσιτσάν, εφμία η βόβελ, τι μου και τι ζάεις, αείς δει με φόλ. Τσα τρέες όλοι. Δουε τα μάρες με μεν. Που πάσα τε τα ενδυνάμες. Πάσα ενδυνάμες με light tracing. Αιώ είστε γιό με σούμε ενδυνάμες. Άιδε πρά, φιλόμε, τσα το δούκτε light tracing. Ατού εφόν και ράμα είστε η νευρικόσουρ, super gig mir. Κούσε θα. Και σου πήγε μία πρόσφαση. Κόμπλετ γκαζετάρët Shqiptar, në 90% trasa, e thonë super gjithë mirë, ishte i nevrikosur, ishte në siklet. Pa? Ty si të duk? Okej. Mu më duk, më duk, arti bugu në fakt, më kuptu, një pisa njës, një pisa njës. Të luftu kë kishte drejtën të zhe, kishte për shtremet, të dy të luftu pisët. Po të fillojme me të parën, të fillojme ata që Rama, po marrë vetëm një moment, që mu më interesoj, sepse më soldi ato, si më të thëmë, 90, 91, 92, ku ikshin Shqiptarë që u shgaravicin në për Mali, në për Gjera, në për Ranije, dhe ti thoshin me vërtetë ju do ikni në Tunizi, më kuptove, do ishte i poshtërsi, për shemu. Ta shi dhe atyne, ata lejnë venin e vetë, dhe po shkojnë të shi në Albani. Lesh. Së shmirë. Bravo. Jo, është një pislik që ne nuk i dishim që ishte i tjilë, po që po e shofim më qatë, më është se si është ndërtu i tërë përëndimin, ne ime bërë më plera që ka kombë, e o globi, si përëndim, sepse nuk kemi qenë ata që kemi ngrit zonin ku jo shprish veni, Tunizis, se ato asë dushim me tada, ka mu si të vitaj nga Tunizia, të të vite në Lejshty, ose në qatë themun, ose në Itali, është pa mundu që të vita i të letë e nonën, babën, familjen e tjetën, për t'ja shkatrove atëven, si Tunizianit, si Sirianit, si Irakienit, si Afganistanit, si... Dhe pas ta i thu, o që adoni ju në Europë, hajden i këshu me radhë, hajden i vetëm ato forcët e mirat punës, kalemojt e gratë, leni ani, ato që jo gjitha gratë, ato që jonë të pashushme, leni ani, këto tjetën e silë një knej, nuk e dija më kuptohet, dhe më thënë një sliki, papar, dhe më e bukra është që na duket vetja dhe në shqiptarve, në fundërinave që ishim të viteve 90, 91, na duket vetja si ratë superiore ndaj aty në tjerve. E ke përësysh, do më sklavi duke bo si qatë dhe më të si bos. Ky është i fakt, do më thënë, jo njerëzor, sepse po të dalësht qovësh fotot e videot e Tunizis, o po të ledzosh historinë e Iraku të njënë tjetër, ne e na zero me gjufë. Ne që i kena siel botës, ne i kena siel vetëm luftra, ne i kena siel vetëm prishe familje, ne i kena siel gjithë zezat e botës. Ne i kena siel Ukrajinë e njënë tjetër. Si? Përëndimi më burqa në Shqiptarë, në Shqiptarë jemi yje. Ne përbojemi se përëndimi, po këshu, që kemi të buku ne, është pikisha e që akoma si me bo përëndim. Dhe po shifësha i ramë përëndimor të shifë, në këtë aspekt. Kuse po të këthem nga kraut tjetër, që është jo pasionanti, nga del që rama, ndimon Melonin, shumë buku, duke bërë një, si mund të them, nëse vinë qofte dhe 1.000, ose 2.000 refugjat, nështë, nga këto vënde, vinë drejtë Shqipërisë, qëfar bëhet, kryojt ajo ideja që ne nuk ikim më në Itali, sepse Italia ju qënë Shqipëri, pa pavarësisht numrit, mund t'jenë dhe 300 ato aty, sepse asë nuk do thot që janë 300, janë 30.000, janë 300.000, se rejnë vetë, përse rejnë vetë sistemi, a më këtoj duke se ku 3 milion e gjusë janë atje, kam bileshës, e kryojnë rejnë vetë, për të sulmu Ramën ose për të sulmu Melonin, nuk e dijem këto. Por, ky zë, sepse panesht arti
i psikologjisë turmave, këtë lloj sistemi që kemi, ata ndi, thonë, qatë nisemi në të nisemi për lejsh, shif lejsh, talje ka qenë burg, për para, vari lejsh, thonë, përri më mirë këtu. Pra, nga ana, si më të them, e asaj ides që ato të shkojnë drejt Europës, nga Italia, do i tërheqet, do thonë hajtë për i shkojnë Macron, se Macroni në që ushtar në atje. Në Rusi, në Ukrajinë. Në Ukrajinë edhe në është asë barë në këtë ju. Vale, si shkoja punë, se nuk e kam idenë për që mund shkojnë. O, morim ne i lekë. Do më thënë, kjo është përkëshumë. Ta shqipë ka dhe në kraun tjetër. Më puni për shtyvje, do më thënë, sepse të shqipë që ishte hera pa në faktin në di që një media italiana, si dike në dike media italiana, ose kësha në dike në e. Dhe isha e hera pa që unë kuptova se nga vinë karagjozët tanë, duon, pse janë kaq të paftyrë, kjo ja ka lotë atyne. Apo si ishte si morri vogë, si bubulak shu, e ke pasu në këto që kam pasu shtu karroca për para, e ke pasu shi, fërë, si, nesë, jo më se shtu me në tonë, për nesë, e ke pasu shi, edhe si figurë ishe shumë interesante, Djerësin të ishkredit. Jo, me ato nga cmimet, që në tonë të thash këta. Do mënë, i tërlumi i medias shqiptare, unë pasë, ku e kishtë bërimi, në bilës e edhe si më duken. Këtat medias tonë, thash, wow, ju qekën e akumë, më shqe si qeka, paska, më kejse ju. Nuk njësote me median anglosaksonë? Po nuk e ullin do të vetën ata shumë, nuk e di se qa nodhë këtu. Nuk, sinë që ishë nuk e kuptoj se qëfa ndodhë në vene si Italia. Po në është ta kanë më respekt për vetën, në është ata kanë pordhë mërë burë, pa ne nuk bojnë kaqë palaqo. Ku di gjohën i shkreti? Nuk bojnë më është, pa mundë të bojnë kaqë palaqo mediat angleze, kaqë lëtyrë, nuk e di më se kom i denë. Dhe nuk e komë si ishte kundre Ramës, se Rama ishte nga kravë vetë për njëti gjohë, se dhjemë këtë. Cop-cop më burë, sepse i qiti ati e në verin, që e në verja pas ka pas fajnë Ramës për medjen e këti buburecit, cik ishte këtë djetëri. Arrunda ishte i skandali papar, jo ishte gjohë bukur. Këtë është, sepse pot mullën se cilin nga ne. Se cilin nga ne. Pra ne dhe pas ka preka të ku smatë. Jo, mund preku kjo, pikrisht, sepse e bëri për para Anglia dhe isha me vërte, dhe më thënë, e futan tru të tërën këto që le shpin shqiptari për marim këshu, le vatrën, shko për Angli, e qoj një kamp, ku e dihun se ku e thamë, dhe që do e qojshin anë nga Tanzania, Tunizia, ku di gjonë, sa si kom i denzë, Ruanda, bravo, ti hasim për qokoladat barba. Edhe të shi, të njëtë një gjopë bëjmë ne. Të njëtë një gjopë, do më thëmë, umorat... Në 30 vjetë shka qenë një genocidit të meshëm, 800 mijë të vra, dy tribu me njërin tjetën në Hutu dhe Tutsi. Bravo, të shi qodatë. 800 mijë të vra, të shi për qenë qokoladat e barba. Bravo. Pra, këte kapa, qëfa mu më intereso dhe qëfa mu më rritoj, që thash dy, se Rama në vetë, është një Europian e mirë fillë, do më thënë e ka cipën më patë cipë se zakonë qëmja, do më është të Europian. Nuk është ta mund të avun shqiptarë, si ne, që së dhjesim do të fare. Nesim, ideja është kjo të shimë, që aji, do më përshësia këti, buburrezit vogër, ishte që i thoshte një gjo, se ne kemi, se ti e taku me krimin, përshëmë i e taku me mafja. Kom një gjumë, e thoshtë aji, flitet. Po pra flitet, po i tregot edhe emrat përshëmë. Jo, me këshu mua betë, flitet, bu të bëjmë unë e ti mua betë. Po pra, ndepo, jo përse bëjmë do të unë e ti, jo me mu se bot do t'je bëjmë ato, që që unë ato t'je, me mu se bot do t'je flitet, po flitet që më hudhës në e tjedi, se si flasë, më hudhë i gjohë për pajë, dokument për pajë, se nuk, së mund të rritë një gjësë, kom kohë më umorë me qaflitet. Pra ishë një shumë tjire gjallë. Por,
Dhe këtu duhet dutave pikën mbi i, vërtet, ky buburreci, sepse do kuptosh se tashi, sepse i them buburrec, ky vërtet gjoja po sulmon të Ramën, po duke fut si emën narkoshtet, në faktik e ullë vlerën e çdo shqiptari, që po përpiqet me mund dhe është vërtet ndër europianët, mos të më mirë, në kuptimin e kulturës që po bëjmë, në kuptimin e përpjekjes për biznes, në kulturën e përpjekjes, sepse që abone e futit disa fjali ti për të ndyra, që një gjo, ta shti shqiptarët, më kupto, në një nga momente, ta një shqiptarët, janë bërë si, si më them, koka e krimit, paka shumë, do më në gjatarë dhe statë, shqiptarët janë bërë si koka e krimit. Pavësisht është fjala gjatarë dhe statë, fjala shqiptarët janë bërë si koka e krimit, dëmë tonë kombin tonë. Në këtë që duhet ndatë të dyja këto, se Rama ska, e, kokën e krimit nuk e bërë do të Rama në Itali, asë në Holland, asë në Kolumbi, asë ke ajo qatë më lagje shumë tu të ati buburrecit, se bërë do të Rama, se nuk e arresto do të Rama. Ati e më pulja ku janë qa mutin janë këta, se kam i den nga vinta. Nesër. Pra, nuk i arresto do të Ramën, i arrestoj policia italiane këto, se di ndo, ato të vinë me lek nga Italia dhe thonë të investojmë tu, sa që investojmë diku tjetër. Ajo që më bëri përshyve mua, Marildo... Pra, ma kupto sensin. Ok, të kuptova. Bravo. Dhe ishte për kombin, dhe kjo më shqetson që ky ti ishte racist tash, se ishte komplet racizëm, po ta shikoje, po ta zbërthej, të po shpikoj, po ta zbërthej, ishte komplet një racizëm, gjoja se ku po sulmon të Ramën. Gjoja se ku po sulmon të Ramën. Ma, edhe mua më shqetsoje ajo, sepse përmendja vazhdimisht e narko shtetë, mu dukë si një strategji e mirë mënduar në shumë plane, do më thënë, e majta në politikën e brendshme në Itali, sulmon të djathën në pushtet, i thotë, shikoj, ju po merrni me një narkoshtet. Narkoshtet deri më sot njihet vetëm Kolumbia. Da. Ekuadori, këto. E dyta, futja e fjalës narkoshtet në leksikun e një fuqie të madhe si Italia, nesër mund të ndikojë në turizëm, për shkak të tonë ku e dukuan në një narkoshtet. Bravo, këtu ndikon direkt, jo nesër, mund ndikon sot. Mua kjo më shqetësoi shumë. Se bëhet krye fjalë, bravo, pra jemi në të njëjtën page kujtë. Ikishë, pra ndaj po themë dhe, po nuk du me thonë shpeshi, jemi në të njëjtën se fillon e të betë qefi, më se ne edhe së mde me marë fjalën. O në piuj. Si që ka ndodhur kote fundit, po, shu e keni ju shqiptarët. Dhe, mua kjo në shqetsoj shumë, sepse filloj mori po opozita shqiptare është specialiteti jotë. Është ajo që kam thonë, është opozita terroriste, sepse çfarë bë? Nuk arrin ta kuptojnë. Se heqin nga goja gjithë përfaqësuesit e saj në media, gjithë udhëheqësit e saj narkoshteti. Dhe ne jemi duke i bërë një dëm shumë të madh asaj që ti ke qeftë, thua biznesi shqiptar që sa ka filluar me marrë kontra. Është në fakt, është biznesi shqiptar, se nuk mund të, nëse i thon ndryshe, nuk arrin të kuptosh sensin. Nuk arrin ta kuptosh tjetrin flas, pra nëse nuk e kupton që Shqipëria është biznesi shqiptar, që gjithçka sulmohet biznesi i kombit, pra dhe kombi vetvete është një biznes dhe paraqitja jote është një biznes. Domethënë e tër, si mund të them, Amarildo, që do fjalët në botën anglosaksone, sa për mendemrin italian, të gjithë thon mafia thon. Pse nga tre filme që kanë bërë për mafian. Kanë bën Padrinon ata. Eksaktësisht. Qefi i madh i Francis Ford Coppola-s që bëri një film të suksesshëm. Mm. Në fakt ai film ishte i suksesshëm sepse ata italianët që deri një ditë përpara shifeshin në Itali në Angli si punëtor, zeshkan kështu po punëtor, njerëz të urtë, ushqime të mira, pa prit mas morën emërtim. Ah, italian mafioz, ë? Mm. Direkt, më thon. Çat. Dhe vetëm thuaj që Italia ka një historinë e Romës edhe njerëzit shkojnë ta shohin, po këtu thon do shkoj unë në një narko shtet që të shoh Florën ose të shoh Durrësin ose të shoh Shëngjin, për çam duhet më. E njëjta gjë me Italinë, nëse ke parasysh, kur qiten këtë punë e mafias të negjonave, një Itali që prodhon picë, një Itali që prodhon pastat më të mira të botës, një Itali që
ka bën të skulpturat më fantastike e letërsinë njëri tjetrën. Ti i thu mafioz italian, mafioz. Po pse se thu pizzajol më burr? Pizzajol. Po ose skulptor, ose. Pra, jo, po nga kjo politikë jugu Italisë u penalizua për 80 vjet. Po, edhe sot e kësaj dite ashtu shikon. Me investimet mbaja të shtetit italian për propagandën që Sicilia është vend i bukur i mrekullive, ku Palermoja është vend i kishave gotike, një ka filluar të marrë këmbët të turizmit në jug. Përpara 20 vjetëve në jug të Italisë Amarildo në Kalabri që është një bregdet i mrekullueshëm një jam, ti s'kishe një hotel për turizmin. Një hotel. Dhe kjo është shumë e rëndë, mua kjo më shqetësoi. Përmendja vazhdimisht e fjalës narkotet, eksaktësisht, që këta karagjozët e kapën me i herë dhe sot vetëm narkoshtat, narkoshtat, narkoshtat. Pra, ti bëjmë një ndjetë i programit dhe të kuptojmë se qëfar, si që kemi bo, gjithë kohën, të kuptojmë se nuk bëhet fjalë për Rama, nuk më intereso fare Rama. Mu më intereso pikisht ajo që gjoja të duke sulmu Ramën, si që ka nëtë gjoja duke sulmu komunizmin të rëzove gjithë shka gjdo gjoj që prodhote, ose gjdo bim, gjdo jeshirlik e ullën tok, dhe gjoja dhe shi duke sulmu Ramën, ti prap do mira një kombi që është ngrit paktën 33-4 herë nga 0-ja. Sa ka filluar të marri këmbët prap? Dhe ti nuk kusen, nuk kusen të përdorësh, si mund të them, formën më banale, më... është luftë e poshtër, është luftë e poshtër. Bravo. Ta pyes diçka me reali? Po, pa tjetër. Me real, më ka bërë përshtypje që kohët e fundit, kudo, për të mbështetur e këtë Amarildos, për shembull ishte një meme statistik, cilat vende nuk keni frikë të vizitonin. Një ndërto ishte edhe Shqipëria. Komplet lindja ishte e kuqe, madje dhe Greqia ishte e verdhë, ku ti rrezikon, ndërsa Shqipëria ishte e jeshile, ti mund të dilë një natën, e të njëjtë nivel me Portugalin, me Spanjën dhe me Irlandën, pra një vend i sigurt. Kush është vendi që ka pësuar rritje në turizëm? Neve prap hynim të rangu i Greqisë, i Italisë dhe i Francës, kishim rritje. Pra ishim prap një vend jeshil në pikpamjen statistikore. Unë kam frikë se kjo narkoshtet mund të na prish punë në gjuhën e përditshme. Dhe, po gjithsesi, ty si du duk fjalimin Ramës? Ose më sakt debati Ramës. Unë mendoj totalisht kundër të nga ju dy, nuk mendoj të prishi punë, sepse po ta kapësh tani. Mos e kap Shqipërinë si nga ana e mbrojtshme, siç e kapim neve se do për këtë politikë flasim. Kape si një vend me sa 2 milion veta brenda një globi. Tani një emër do dali për diçka. Të merre parasysh duke fol nga një pikpamje italiane që racizmi për shqiptarët ka qenë më pak se çka qenë për shembull që ka pas Greqia për shqiptarë që vinin imigrant. Italia vinte fill mbas, leje që shqiptarët u asimiluan më mirë, por prap racizmi ka qëndruar. Dhe shtoi sheqer, shtoi ça dush skllavër, quheshin në një formë ose një tjetër. Pak më të mirë se ç'trajtoheshin shqiptarët në Greqi, po deri këtu shkonte. Tani, kjo ideja e narkoshtetit nuk ka lindë që tani, ka vite që po qarkullon për Shqipërinë dhe nuk na ka kufizuar në asnjë gjë që ne kemi bërë. Pra, në rritjet sepse nuk doli sot si tem, doli që në kohën kur erdhi Tahiri, u bë dhe gjyqi dhe gjitha dhe kjo ishte këtu sulmoi qeveria Rama kryesisht. Tani unë kap nga pikpamja duke analizuar atë intervistë që u bë. Çfarë bëri ai, sepse dhe racizmi që ky gazetari hodhi, Rama e priti shumë mirë dhe e priti bëri një shenjë paralelizëm ose barazimi midis shqiptarëve dhe italianëve që shpeshherë nuk ka ndodhur. Dhe në këtë moment çka ka bër është ka krijuar një gjë në are, sepse dëgjoj unë Ramën si figurë e shoh si përfaqësues të shqiptarëve në arenën internacionale, pra në politikën e jashtme. Dhe çka do të thënë kjo është në mënyrën që ai e qas Shqipërinë ose e prezanton. Tani ta kapësh në pikpamjen që ai na prezantoi neve, e para na dha një Z në një arenë, e dyta krijoi një lloj dinamik me bashkëbisedusin që nuk ishte intimiduar. Kështu që në këtë moment besoj
Rama, ta thash, përveç se ju përgjigj me një lloj prapo arrogance, se edhe Rama ishte shumë arrogant në një mënyrë të mirë në atë intervistë, unë nuk pash, nuk e shoh si kjo ideja e narkoshtetit do prishi punë. Sidomos pikërisht për këto statistika që the ti, dhe në, po ta shofësh nga ana mikropolitike Shqipërinë, që nga rrjetet sociale, që nga qasja që po bëhet për shembull ke reper të ndryshëm që po ose futbollistë që po nxjerrin flamurin, po domethënë ka është futur në një lloj trend Shqipëria. Qoftë për narkoshtet, qoftë për çfarë duash, rëndësi ka buja ose zëri që po merr. Dhe këto të tjerat, njerëzit që vinë e vizitojnë, shohin më tej, do shohin këto elemente të tjerë që ne kemi. Pra, ka marrë një super fuqi si vend i vogël, më shumë se fqinjët e vet, kështu që për këtë gjë nuk e shoh si ky që bëri një intervistë mund ta Nuk e shoh fare si, nuk e llogaris fare këtë pjesë në narkoshtetin. Unë do sigurt ta hodhi poshtë. Po kjo natyrisht ka këndvështrim në vetë, por për mua... Mua nuk, unë së ndaj të njëti në optimizëm, me thëmë drejtën se... Po që jo, qasje, më falë që është ndryshe kur të thonë... Që të thoshte? Shiko, është ndryshe, nuk ka qenë çështja e kanabisit, nuk është futur. Ka pasur akuza këtu brenda, por nuk është se shtypi italiane. Po s'kishte pse shkon se BBC-a bëri, a nuk bëri një dokumentar që ishte narkoshtet, tani kjo është ne, domethënë, kjo ideja e narkoshtetit pati atë bumën e vet dhe rënjen. E ke parasysh kur plas një skandal dhe është në rënjen e saj, narkoshteti atë ka psuar. Tani ai nuk kishte pikë tjetër ku ta, sepse nuk e kuptoi çaqasje prisnit ju ai ti bën të Shqipërisë. Ua sa mirë, po ecni më mirë se vendet tjera të Ballkanit, jeni shumë të mirë, ua sa plazh i bukur. Fjallën narkoshtet edhe mund ta kursente, sepse së mendoj që jemi narkoshtet. Po, pse është problem? Po, narkoshtet quhet një shtet i cili jeton vetëm nga tregtia e drogës. Që zëri i drogës ka dal, që për mirë që nuk ka rëndësi, është e vërtetë se është vërtet ka dal, ai do të sulmonte po, të diçka. Ndryshe, Meran, një sekond, një sekond. Më mirë narkoshtet, narkoshtet i thonë që e ardhura kryesore, një minutë. Narkoshteti thonë që ardhura kryesore e GDP-së jetë tregtia e drogës. S'është e vërtetë. Narkoshtet i thonë që politika ta ketë kapur, krimi ta ketë kapur politikën. Pambarësisht se thonë mua ende nuk më duket e vërtet që këtu ti zgjidhesh me këdo një kapo i drogës, sepse kemi parë që shteti këtu i merri plas në burg kur do me bën në një fushat ku këtu. Prandaj po them, jemi larg të qenit narkoshtet. Edhe më fal, kur ai e cilësoi Shqipërinë si narkoshtet, më duket se Rama i dha ca përgjigje dhe i tha ku në çfarë fakte e bazon. Dhe në një duel argumenti, kush ka një vijë logjike ose një se, ose okay. Kur s'di italisht, po di ato titrat, e kupton që ai ngeci në shumë momente, ai i bënte intervistë. Po problemi është që po atë dam ti nuk e hej dot tani ti ke dy opsione, duhet jemi pak realist për politikën që kemi përpara. Po problemi është që shqiptarët pastrusët e italianëve që pastronin shtëpit apo narkoshtet, zgjidh një, nuk ke tjetër, ç'a do? Tjetër, këto janë opsionet e tua. Sikur të marrim këtë narkoshtet do më duket shumë e rëndë. Dhe mua më duket e rëndë futja në leksikun e kësaj. Do më thonë, kur përmëndet Shqipëria, përmëndet narkoshteti. Dhe fakti, që mund shqetsoj, është pikrish fakti që u bo lidhja me kryeministrin, pra bësh fjalë, nuk po bësh më fjalë që e zemë, kur flitet narkoshtet, gjithmonë mendohet që është në për këto zonat urbane e njërën tjetërën luet droga aty këtu, për shumë si që kemi pas idene Napolit e këtyre gjërave, dhe kur bëhet fjalë për ku ti po me kryeministrin dhe me një paftësit pa parë, do më thënë ti hedh aludime dhe pas një loj fakti, hedh aludime, atere kryo tjetër frymë, sepse që fa ndodhë, trunin një riut janë bias dhe, ku të trunin njëzve janë bias dhe në fakt bota shëndar në bias. Pra, çdo njeri që, si mund të themë, të kishtë një farë ideje që, okej, okay, Shqipëria mund tjetë jo shumë europiane sa zhduket, sepse duhet të shtoj faktin që përgjësish përëndimi është një racist në rëndë, bravo, dhe qoftë për fanë do të të shkatërojë, so just they have joy out of it. Dhe në momentin që kjo të krijohet,
do më thënë, të kryot kjo hinti, kjo hije, ato mjafton që të bëjnë 5-6 artikuj dhe you can see how bad it comes. Okej, okay, tani, të... Pra, çfarë ndodh? Duke pas një fqinjë si Grecia, që çam bënin përshtypje, qoftë edhe avokati i ndjej inshallah është bërë mirë, për cilën folëm. Jo, çam bënin përshtypje ishte që rastësisht ku ishte mbrojtës i Berishës, do një avokat i mrekullueshëm ky. Kush jela më? Jo, jo, ky avokati që u godit herën javën para dy javësh. Aha. Jo, jo, një minutë, se ky ishte vërtet shumë përgatit. Ky mbronte Berishën, ky mbronte kishën ortodokse greke, dhe ky mbronte, nuk e di, pjesë prapë që kishët bote me Greqinë, të më një mrekulli djalë, po se si ishte fut Berisha këtu, nuk arrita kuptoj kjo lidhje. Nuk kuptoj. Dhe qa unë mendoj është që forcat greke po mënon me në animun e si kom si e shof edhe a më mos në dhirë patriota ta që i ranë me levë të no, jam shumë edhe asë nuk du më mërë me këte kjo është do më thonë më për para i arrestoj njëtë se sa të me këtë loj pisliku që ka në rrugë, pra ai letë bëhet mirë. Ajo që mu më qudit, jam pikrisht, jo më qudit, se s'më qudit mua si gjo, po thjesht pa e hudhë si, që ta shofim gjithë bashkë, kjo avokati ka mbrojt, do më thonë, po mbroj një linjë që ne po e shikojmë po delegati hapur. Shiko, mendoj që linja ka dalë hapur a marit, sepse kemi dhe duke dalë këto, këte du të them, dhe duke dalë kjo narko shteti, se mos kujto, se se kjo narko, një minutë e ti bëj një plotësim. Kjo narko shtetit kishte marë të vetën dëshimtar Arben Ametaj, i cili ishte i aratisur për pastrim parash. Por mos harro si emër. Një minutë. I cili është i specializuar me bursën Kokalis. Bursa Kokalis është një bursë e një miliarderi grek, i cili subvenciononte studimet e politikanëve të lindjes ish komuniste në mënyrë që të ishin delfinët e Greqisë në politikat e vendeve ku shkonin. Dhe Ramës, pavarësisht se thonë pse mori Rama, pse Ramës ishte dhënë me detyrim, Rama në qoftë se duhet të vinte në qeveri një ditë, duhet që të merrte në punë Arben Ametajin. Pa diskutim që ka gabimit, një minutë, pa diskutim që ka gabimet e veta, sepse i dha poste shumë të mëdha. Por që e kishte me dhe, se mos haro një gjemeral, ti nuk e qënë këtu. Për para 10 vjetësh, Greqia përmbyste qeverinë në Shqipëri. Për para 10 vjetësh, Greqia kishte fuqin që të përmbyste qeverinë në Shqipëri. Dhe ka pasur raste në Shqipëri, ka dalë kryeministri, ka thënë sot këshu, e ka marrë në telefon ambasadori grek, i ka thënë shikoj, i ka thënë kujdese, i ka thënë shumë gjuhës, të nesër me në kryeministri ka dalë e ka kërkuar falje. Sa janë ndryshu dhe tekstet shkollore, që se ke pasu që janë ndryshu. Prandaj, them që marja dëshmi e një personi, se ndoshta, kjo është kaq serioze sa që nuk mund ta trajtojmë me të qeshur, me batut, me... Bravo. Në momentin që Rama areston Belerin, me qënë se neve ju vumë dërmën uzinave, ti vetëmi resurs që të ka metë është turizmi, dhe resursi më i madhë është Riviera. Në momentin që fiton Belerin në Rivier, ty të ndërpriten gjithë investimet. Asë një investitor shqiptar nuk mund shkoj të investoj. Investitor serios. E dyta, ka qënë një bete e madhe Amerikanve Odhos Egnatia, rruga Egnatia, e cila kalon në Durës, është kjoj koridori farëshëm të denë Macedoni, Bulgari, ishte ide e Clintonit në mënyrë që të pushonin luftrat në Balkan, dhe në një farë mënyrë të ullë të peshen e Greqis, e cila kishte një fuqish shumë të madhe në Balkan, që a kishte dhe në BE-ja. Greket kanë bërë nga Clintoni në vitin 2000, deri sot në vitin 2022, një luftë e jashtëzakonshme që mos bëhej korridori 8.
Rama po e bën heshtur, azi, ti nuk po e dëgjon, por koridori 8 është duke u bërë, po del në qafana, vash-vash, autostrada me 4 të korsi. Kaloj tapi, edhe i heshtës i kaloj, e kena kalu në kushte shumë të disfavorshme për ne, po është bërë një betejë madhe ku edhe Berlusconi ishte me grekët, se grekët u futën në borxhe dhe një ndër shkaqet e falimentimit Greqisë është se grekët bën Odhos Egnatia si konkurrencë për koridorin e 8, e bën në veri të Greqisë paralel dhe dilte në Igumenica. Dhe Berlusconi, ky miku i madh i shqiptarëve, ka bërë njërën, dhe unë e di se punoja në diplomaci atëherë, që të dilte në Igumenica. Mirë po tapi, tha jo, sepse më del Kosova më e lartë në ndet, Kosova më e avë. Dhe sot jemi duke plotësuar koridorin 8. Dhe grekët, unë nuk merrem me budallën që komentojnë në Facebook, në qoftë se ka një armik të interesave greke në Shqipëri, ky është Edi Rama. Po ju bën koridorin 8 që ata luftuan 30 vjet dhe se ndaluan dot me bërjen e autostradës. Donin të fusin Belerin dhe kanë shkaktuar tension, ka vënë dorëheqjen kryetaria e bashkisë e emëruar. Është hedhur gjithë skalioni i PD-s dhe i Ilirmetës, Ilirmeta shkon e takon në burg, një njeri i cili është akuzuar që ka paratë depozituar në Kipro, etj. Pra nuk është kaq e thjeshtë, dhe ti këpusësh mbrapa Edi Ramës, një narkoshtet, dhe Shqipërisë një narkoshtet, unë nuk do ta kisha marrë. Kjo është që mund ta marr radhën? Po, patjetër. Atëre, të flasësh për rolin e Greqisë, do të thënë ti përmendesh që para 10 vitesh forca që kishte Greqia mbi Shqipërinë. Në një moment që Shqipëria ishte armiku vetes, nuk ishte nevojë të shkonim deri në Greqi. Kishim vetë problemet tona. Tani, natyrisht, kur shef një Shqipëri në zhvillim, vendet e para që ti do të sulmon janë vendet fqinj. Se po flitej për një sulmim që ka ndodhur kur ti isha asgjë. Tani, kjo puna që the për punën e emri që vendi mund të marrë, duke e lidhur me këtë pikërisht të narkoshtetin, të thash, narkoshtet është bërë dhe dokumentar që nga Hikja Tahirit. Në përbot dhe nuk e ka influencuar, po kapim rastin e Anglisë. Anglia nuk ngeli gazet, nuk ngeli, doli në politik, në parlament, në lajme, ishte gjithandej që Shqiptarët meren me drogë, shifqa po i bëjnë Anglisë, kjo është fakt, më është, bum nuk ishte, ishte gjithandej. Ke më shumë statistikisht sa Anglisë ke që po të vinë është në rritje. Pra unë e bazoj në një gjërë, do më thëtë në një fakt ose në një ngjarje të përafërt me këtë. Pra ndaj nuk e shofë si problem, sepse nuk është një fenomen që Shqipëria po thoi, ua, është një vënd që është në rritje, sa bukur Shqipëria, shifi këto rivjera dhe bam, doli kjo narkoshtet. Është gja një tem që njerëzit e kanë hasë. Pra nuk e shofë efektin që mund të ketë tani, sepse nuk është një gjë e re, nuk është një stereotype, ose një emrim, ose një... Po e marim gënjeshtër e re. Okay. Pra kur je kalit me një termë kanë dëgjuar njerëz tani po shumë veta po ti pyesësh në botë mund thuajë në shqiptarët merr me drogë. Domethënë e bëjnë lidhjet. E vërtetë e pa vërtet nuk ka rëndësi. Prandaj them efekti kësaj nuk do jetë aq i madh. Dhe që prap do ketë, ta thash, atake nga greku në mënyrë konstante do ketë sepse o kanë arsye tani o s'kan pas ndonjëherë. Që dhe Italia do filloj nga ana vet me logjik duhet kishim fillu shumë për para, duke par konkurencen që Shqipëria po i siel si vënd. Po tani, kur Rama arriti hoqi një Ilirmeta, besoj dhe këto gjërat i kopsit, nuk e shofë si problem, si që e shifë në ju, vjen keqë. Natyrisht që Shqipëria ka kalu në shumë loj luftrësh, qoftë të 30 vjetë, qoftë gjithë jetë në vetë, por problemi është ky që përgjithsisht media ka një rol të jashtëzakonshëm në trurin e njerëzve. Dhe ky rol duam s'duam jep efekte në ekonomi, duam s'duam jep efekte në përqasjen e njerëzve ndaj vetes, e kombit ndaj vetvetes. Pra është një sër faktorësh që vijnë në lëvizje në dëmin tënd me anë të medias, pra me anë të perceptimit. Dhe bidhës është një shprejë shumë e bukur e një presidenti amerikan, shprejë më fantastike e i presidenti amerikan, që nuk ka nësi qëfar është e drejta, e nësishme është qëfar meret si e drejt, pra perceptimi.
Dhe ne si kombi vogël dhe një kombi, sepse ti the, pati një lapsus të vogël që the, o, për para ne ishim armiqtë e vetës, jo, nësë kemi qenë armiqtë e vetës, se në fund të fundit kemi luftu kundra çdo lloj mundësie, në mund ta quajmë kështu, që nga 90-ta të paktën që na u shkatërru gjithçka, se ishim i vend, po të bëhet një analizë se çka ka qenë Shqipëria e para 90-s, me domethënë nga ana ekonomike dhe me si mund të them, tamam me një logjikë ekonomike, qoftë që nga sa fuqi punëtore prodhonte, sa inxhinier prodhonte, sa kështu prodhonte etj. Greqia ishte vend i falimentuar në 90-të. Dhe gjithë gati gjithë perëndimi pak a shumë. Por ty të kishin mbyll atë qepenin edhe detyrimisht, domethënë ishte detyruar që mas i hapi qepenin të futën sa greku, serbe një e tjetën dhe bënë një shkatrim total kundra komunizmit që kishte vdek 5 vjetë për para. Por tani ka arë momenti që pas 30 vjetës në më të qëmë këshumë, pas 25, sa 28, sa shkoj që ne të fillojnë për ringremi. Dhe ti prapë marë është një goditje dhe goditja nuk është më, sepse ka një ndryshima e fjallë në kështet që thejti. Në kështet to e bëjmë për shumë, nuk ka pikë problemi që ti e të, si më themë, o Lazarati, prodhoj Lazarati, ose o prodhoj Kukësi, ose o prodhoj kjo. Dhe është tjetër kur ti aludon ndaj kryeministrit. Pra këtu fillot bëhet tamam fjala na kushtet. Është kuptova Sinalon. Do të thonë je taku me pastrusin e parave të Sinalos, i tha. Okej. Okay. A di kush ky, kush është ky? Ky është një kallëzuar belgj. Që sa më mend. Akuzojnë këtë të Marina Bey, që unë e njoh personalisht, si njeriu që pastron paratë të Sinalos. Ky është një njeri që është marr inxhinier, unë zorë në asistencë, kur unë bëllu në gjërat, është një njeri i cili më të katërgu historinë vetë, kam shku, tha, blia, tha, qingja në Shkodër, bashkë me grunë, tha, unë i epsha furgonit, blia qingja në Shkodër dhe ishi si janë në Vlorë konsumote, më të vërmishi i hellit. Dhe i sa bërat sa lekë, pasaj u futa ndërtimi, tha. I bleva njënit që kishte privatizu një ndërmarin, ndërtova palatin e partë. Atër e dirë si ishte qora, zërë sa të apshe gropën. Tëkër, tëkër, është një njeri që ka bërë qështje ekologjike. është në njerëzit i cili, dhe unë mendoj që ndoshta goditja ti prandaj bëhet, ka qenë kundra ndërtimit të petroliferës në Gjirin e Vlorë. E tha dhe Rama, të po, po. Po, ka qenë, unë e kam takume, kam grëndark në të njeri. Dhe në qovë se turizmi Vlorës ka marrë këtë rritje, nuk e kam marrë që 5 katunar kanë bo, ka 5 zoma hotel. Jo. E kam marrë nga ky. Ky ka fut konceptin modern. A marrë i do, shkot e Marina Bay, ti e ke... Kam shku. Si ku... është koncept. Me një kazino dhe Rama, prandaj e ka dhënë dhe kazino, që nga momenti që të presin, që si silen, si bëhen, një të... Dhe në që se ka marrë zhvillim turizmin në Vlorë, në që se ka vendos një standartë shpikrisht kë. Dhe ti thush këti të shti që ke pastru parate si në losë se ke punu 34 vjetë për me bo një hotel, mua nuk më duke dhe në gjikë gazetaresi, një munges totali investigimi. Shisa interesant është, do më falë që më sekundë. Po. Jo, shisa interesant është, për shëmull, marim, quni Joe Biden, nuk kalon gjopa bo dhe nuk kalon gjopa ju faktu. Më falë e sekundë. Amone, edhe më trajtoj e butë këshë marë. Po jo ma, dakon. Se jemi alatë. Jo ma jemi shumë, jemi butë farë. E që po shpjegoj është kjo. Quni i Joe Biden, s'kalon gjopa bo në këtë tokë. Do më thëmë që ti jetë, si më do thëmë, që ti jetë dokumentu. Dhe ti nuk mund të thush Amerikës në ako shtek, ose shteti korruptum. Abe, nuk del do të ne gazetat të shkoj. Falem dhe. Pra, të shkoj. Gjithë me zemën do. Në mëzore letë. Po në aldem. Po thashu kushe të disi të ka shkrep këtë. E qëndo. Dhe nuk besoj që qa është në kryet e Italis, sepse dhe mu më janë kryu ca psikoza, si që ishin kryu këti, që nuk e lidhi me drogën, ose nuk e lidhi me korrupsionin,
Bires edhe me lonë e shkret, mu më duket sigur e lyme diku. Së hyri në zemër, me Allah. Jo, pa jo. Pa mbarësi se në mbrojti fort. Në më në mbrojti, se mbrojti dhe vetën, po ne se jam kuptohet, sepse në fund funit është një moment kur se dhe rama që zgjatja të dorë, rama që zgjatja të dorë, natyrisht e bëri për këtë kom, nuk e bëni për të bënë njerë me lojnët ose Italisë, dhe këtë të shi, vetëm qëfë se nuk arritë kuptojshë politikën, që është arritë një aqë kundra diçkaje, sa arritë kuptojshë për të më të venin tatë, se në fundë fundit një sulm frontal gati nga Greqia, ti do një alat, si Italia që ke 25 km largë, dhe një vend paka shumë, që ka një respekt në arenën europiane, nuk është... Exact. Nga këta mishpjekujt e Greqisë, që pa 250.000 vjetës këshin bëhet gjonë, pra, një vend si Italia, ta kesh mik, në këtë lloj situatë është gjë e mirë, dhe, si që thash, pavarësisht se mua nuk më vjen fare mirë nga ana humane, pra, ku jam komplet kundra perëndimit, që ata refugjatë të vinë në Shqipëri nga ana humane, kuptoj tërë politikën se pse bëhet, sepse në momentin që emri përhapet që këto refugjatët që vika në Itali shko kanë drejt Lezhës, dhe ata që e bëjnë këto loj rrugë, thonë jo, në nuk du të shkojmë në Itali të shi, po të shkojmë Macronit aty. A më këpëta, ikin ke Macroni, ose ikin në Spanjë një në tjetërën. Pra, kjo është paka shumë një divizje inteligente. Po qëfar doli ke kjo, ke intervista e tyre, ishte dhe diçka tjetër. Një plagë tjetër shumë e madhe e përëndimit, që ne nuk përëndim dhe të asë njërës për punë, më taftë për punë. Pra mundohemi të marim nga Afrika ose nga jo, njëz që të në punojnë, se sprodhojnë shkollat tona, po të shofë sprodhojnë as shkollat tona, as shëgjëria sprodhojnë, shëgjëria për një mos sprodhojnë, as kalamoj mo. Pra, shisa interesante, shpo të katë, një shëgjëri sprodhojnë, as kalamoj, as familje, as një staf për pun, i thot një shëgjëri e tjetër, që një gjojë, ju nuk jeni në regullë, ose bohën i këshu si ne. E ka lahë mërë këtë gazetare. E kam fjallin për përëndimin total, dhe mëse që kemi bohë aty në veneve atje. Kuse këj gazetari, pastaj, unë kuptova, me sinqeritet, unë kuptova, se nga e kemi marë në këto loj media, në Shqipëri, dhe nga është kopju. Po. Se pash këte që ishte vërtet në gjo e ullët, gjo e shumë pa... Ishte propagandist, ishte punëtor politik, nuk ishte... Bravo, bravo. Mu me këtë më kanë gjajt aji, sinë që ishtë, bides po të bohet në e këshu, është, aji që ka pas... Oh, është një mbrët që forti i Berishës. Si e ka jemi ne, babi? Kur? Që ka pas fmit në Angli, i gazetar. Shlaku. Shlaku, bravo, ti thu Shlaku, e unë se të zdi si... Të di emrë, fiksori jo, të s'nuk të di. Ok. Êshtë i gazetar që në gjamë e këta, dhe ishtë për njëta formë. Nuk për njëta formë, për njëta shumë. Dhe kjo pra. Ok. Kjo rrës. Atyre, mund të arshun? Po, pa tjo. Mora rrathën. Ok. Atyre, unë bëra vetëm një këshu search në Google shumë të arshu dhe... Pas 5 vjetë për para, më falë, ju e keni dëgjuar gazetën Vice, magazinën, në shonline, Vice, është amerikane, kanadeze. Edhe një nga artikujt para 5 vites ishte brënda historia, brënda shtetit par, narko shtetit të par në Evropë. Një sekundë. 5 vjetë për para, Shqipëria kishte vetëm 3 milion turist, nga cilët 2 milion e gjusë ishin shqiptarët që gjushin e që ditëshin. Po si kjo ta lexosh këtë para 5 vites dhe patë...
Kë nuk të bënte asnjë dëm për para 5 vjetë. Sot që ti kalon, planifikon 8 milion, po të vinë 10. Qa po themi? Sot neve kena planifiku, ka thënë Rama që do vinë 12 dhe do rezultoj që do vinë 14. E kupton që po themi unë? Po, shiko, më fakt, e kuptova që këtë term ka ekzistu për para. Po për para nuk të bëtë... është vra veshi si term. A, më zëmër se nga trojnë Albanin me Albanin e New Yorkut. Ate, para 5 vjetë. Në, dy gjëra du të shumë. Dhe një gjë, prit, jo se se kam baru me ty se më the një gjë ti mua. Shiko, e lëshuar në pikën e turizmit. Që shqiptarët ishin të keqet e vetës, nuk bëra lapsus. Sepse vjen një moment që unë e ku... Digjo, si qëra... Mirë, unë përthem vetëm kaqe, sikur t'ja plasi Berisha në Korrik, një miting me... Si pa nuk tha para tre ditësh nga dritarja tha hajt dalin protest, pa i atë pun ka do, atë do bëj. Mirë. Tani, vetëm duhet ja mbyllin dritarën, se s'kemi qaj bëjmë aji atë pun ka, se s'ka qaj bëjmë, sidomos aji atë pun kishtë kur ishte në zyrë dhe etëse në për Tiranë, imagino tani që është vetëm banjo, like, edhe unë atë do bëja. Tani, e dyta, që po mërësha me ty, që the, unë përmënda, nuk ishte lapsus, shqiptarët, sepse, duhet të kuptojmë diçka. Ne kemi qasur shumë këtu politikën e Shqipërisë edhe rënjën e komunizmit, forcat imperialiste të Amerikës, të Evropës e me radhë. Kjo nuk ka qenë një fenomen që u shpik për Shqipërinë. Ka qenë para Shqipërisë në Amerikën Latine dhe kapi lindjen me radhë. Dhe të gjithë, ose të paktën fqinë tanë, politikisht dolën më mirë se ne. Pra vetë një moment që ne e kuptojmë rethanat ose politikën ose letrat politike që na u dhan neve, por nuk na u dhan shumë ndryshe nga të tjerët. Dhe vjen një moment që dhe ne si vend duhet të bëjmë përgjegjësi se nuk e mbajti, do të thënë, 1% e votash PD-ja i mori, nuk ti dha Amerika, nuk ti futin, e kuptosh apo them, do të thënë ishte 1% njerëzit dhe prapë ke 1% njerëzit, ke 1% media që prapë followin atë lloj politike, pra nuk ishte thjesht një fatkeqësi si ata njerëz do bo mëra dhe kjo, bo bo jeta, o bo bo fati. Në është një moment që duhet ta kuptosh që dhe ti një gjë e ke. Të kuptoj, unë çka kuptova nga kjo që the ti është pak më gëzon një farë masë, pas ke lexuar atë librin e atë Zef Plumit që e ka. Nuk e kam lexuar, nuk e di. Atë Zef Plumit nuk e di. Nuk e di kush është. Gjë e bukur. Sepse pse nuk qëndron nga analogjike është kjo. Që kemi bërë trajtimin dhe ke bërë trajtimin shumë bukur edhe në dezertacionin që ke pas. Në një moment kur, si më them, forcat e inteligjencë, inteligjencë servisa, si quen këto, sigurimi, shtetit, qa quen, ta, të Shqipëris u shkatru totalisht, as Greqia se pat të fat, as Malizia se pat të fat, dhe as Jugoslavia, Serbia. Edhe Bulgaria se pati këtë fat, o? Po nuk e patën këtë fat. Nuk e patën. Jo, nuk e patën, nuk e patën këtë fat. Jo, shiko, do të rregoj rastin e Havelit. Do të rregoj Haveli, vur më fal Amarildo. Vuri një shokun e vet, muzikant, shef të shërbimit sekret. Çekia ka pas një ndër shërbimet sekrete më të mira dhe e ka. Dhe vuri një shokun e vet që te ta dekomunistizonte, siç quhet. Ai mbasi ndëti një 2-3 muaj, vajti tha Havelit, unë nuk marr vesh nga ajo punë, tha. Mos më ve kotë, tha, se kuptoj atë punë, tha. Unë jam muzikant, ishte muzikant, duket. Dhe Haveli shkoj, dhe i tha, Gjoni, tha, del dje, tha, keni punu për komunizmin, tha. Sot do punoni për Çekin, tha. U kuptuam? U kuptuam. U me lojmë ua betë. Kjo ka qenë, ndërsa Elcini bëri një fjalë tjetër, në basi e shkatroj Rusin, i than Amerikanët, do hapim qike dhe dosjet e, duhet të hapësh dosjet e FSB-s, në KGB-s famë, shu tha, në qëfëse unë do hapa të dosje, tha, përmbyset bota, tha. Jo Rusia. Dhe... Se Rusia e mori lumi, tha, po do përmbyset bota. Po, eksaktësisht, dhe nuk i hapi. Ti po flet për shtete. Okej, okay, po thepmi, po marrë në ta, që Shqipëria e pati më kesi nga të gjithë. Kush jo, imba... Unë të shpikoj arsyen sepse e patëm më kesi nga të gjithë. Më falë, që në momentin, më falë, që neve prapë vazhdojmë e qasim PD-n si frymë politike, kemi atë lloj media, do Beler, figura si Beleri që e kemi përmend 500 herë, vazhdohet, do më thënë, arriti të kandidoj, haroje politika, po njerëzit nuk e di, filloj protesta nga Vlora deri në Himar, atëre nuk mund t'ja kërkoj, pra, pa tjetër do e kërkoj tek njerëzit. Atë, një gjë mund të. Sa të mërë programi do e gujku, kush është ky? Ne se akuza ishe shumë e rëndë që bërë. Pas kje lezu, a zë fu.
që qëllë një herë të ishë mikrofonin. No, ej, në gjallë. Ma gjinon si kur fillo dhe atë dhe të mu mi podcastën me atë zoa, është thonë. Êshtë gjallë kë? Ja, e gjinon. Ta këshim pas të shifë të këto ditë. Nejse, a e që po thëmë është kjo. Shqipëris, në vitin 90, 91, ju desh, fatkesisht, që sepse u la deri tani, për shkak të shumë kohë përpara që ne s'kishim as viza me dal, ëmë nuk diçim dot në Europë. Kështu që ishi detyruar të influencoheshe nga politikat më të errta greke për bukën e gojës. Dhe duhet kuptoj që buka e gojës është instrumenti që ta shumë i keq. Ah, bravo. Dhe me anë të saj, po nuk ishte një vit e dy vjet që ti të ndërtoje këtë bazë medjash që ti sa po thej, ose këtë bazë që kombësimi që ti sa po thej, më kuptoj sepse kjo bëhet... Gradualisht jo e kuptoj dinamikën dhe logikën e kësaj loj... Mas 15 vjetësh, kjo fillo e zëvënd dhe të duhet pa tjetër levizje drastike ose levizje shumë të fuqishme, si që është për shumë ardhja këtyre turistëve ose ardhja artistëve ose më fal, po kanë ardhur turistët, më fal, dhe një gjë të vogël dhe pastaj merre, vetëm dua të them një gjë. Pra, ti po thua sepse lëvizjet e turistave ne i kemi parë, gjëra që po zhvillojnë i kemi parë, se janë gjëra faktuale që i shef ditë për ditë, mjafton të jetosh brenda Shqipërisë. Çfarë dua të them unë është, pra, por sot ke shumë njerëz që po ti pyesësh në gjendje të lirë në biseda kafesh, jo politike, vazhdo influencë që për shumë Rama dhe Sali Berisha janë njësoj, kam për të njëtë një, dhe mësëm, kjo prap është efekt i kësaj gjës që po thua ti? Tani, falemderit për atë në të prejnë, është kjo, normalisht, vëndi jonë nuk ka qeni djath, nuk është i djath, këto ne jemi akome këtë djathi bom me këshu. Ka që njofim nga djatha. Bëjmë djathin vetë. Dhe do një farë kohë, do një farë kohë që ti të kryosh krenarinë të djathës. Dhe të kryosh, dhe kjo krenarinë të djathës të pëmundojmë me shpjegu. Êshtë që në momentin që përshomën që ti merë një bum turistik për majmë, që është bum ekonomik, më këto në atë moment ti fillon kupton interesat. Nuk të se dhe në atë moment je tëmë. Thu, për shumë, këtë djathë të tanë kanë qenë policët rrugorë, roja spitalit, infermjerja, pastrusja, shkallës që të vildhën e i lekë. Këto kanë qenë djathë tanë para, nuk të dhe hajdutët. Administrata, që vazhdo sot e kësaj dite, më këtë të që është më gjytërime në kaku shko. Dhe që të kryoha të shi e djafta, që mos të shofësh mu ato dy polisë të nejtë 4 orë duke e ditë që do rinë 4 orë kotë. Për me hejtë një furgon që nuk e hejtë. Po duke e ditë aji që do rinë 4 orë kotë, të më thonë një ofendim një jashtë zakonshëm për i burë 60 vjetë sa ishte aji talesh 4 orë të do rinë tu. Aji vetë nuk e ditë se përse për rritë. Që dhe të trajtë më vonë, dhe të trajtë më fort në është takë. Për mundësteqe në shkretë. Ajo që po thajmë është që në momentin që pra kryohet fryma e biznesit, kryohet plani i biznesit, dhe po shpjegoj diçka, shumë të thjeshtë, Marina Bay, po marim atë në lejsh, se ka i që ka bëgat e ferma në bukur? Mrizizanove. Këtu janë ata të djathët që po fillojnë të krijojnë. Më kuptoj, por qëfar është një zonë e kuksit, këto që bëjnë këto shfaqet fantastike tani, që të thonë për shumë, dita e kësaj, dita e asaj, më kuptove që po krijojnë nga dal, hatën nga vitin vit që për shumë me datës të 4, ti do jesh në Kukës, me datës të 6, duhet me shku pa tjetë në Saran, me datës të 8, duhet me shku në Lezh. Kështu fillo kryohet e djatha, pra që fillo kryohet një plan strategjik, jo për sot, për 5 vjetë, për 10 vjetë, për 15 vjetë, në këtë moment të kryohet frimën e djatha, në këtë moment
pasi ta kesh kriju këtë, pra që na duhet të paktën dhe 2-3 vjeç, që të mos disturbet, do më thonë, mos të rëzohet ky lloj zhvillimi, atyre është e pa mundur, atyre do jetë e pa mundur të kesh këtë panel që shikojmë, do jetë e pa mundur që jo, të bojnë... Jo, ky panel mund tjetë, po këto panele që shikojmë. Po jo, ky... Këto lloj të paftyrës të shofësh prapë që të flasin gjuhën të atër, më këmë të është e pa mundur, pse? Sepse biznes do e thotë, shoku, të kom një gjuhë për para, po asa vesha veshin, kusë të tashi po më duket, po më të mëtohë biznesin tim, duket se e keme mu, jo do të s'kom përmen, e ke përmen, ke përmen, përse kupto ti, se ti e mësu me mo leka greko, e me mo leka në ikni, se bëth lëpirë, sa më kuto, po se kupto se sa më duhet mu me ndërtu këtë biznes, që ti do me shkatru për i fjallë që do mire aramë sota, Berishës nesara, ti tjetët pas nesara, nuk e di jam kupto. Këshu që është momenti, ndoshta historik për Shqiprin, që të filloj të kryohet. Miral, si do që tjetë puna, unë po të siguroj një gjë. Në qovë se dikur të shkondre të i thoshtë e Mitsotakis të kemi bërë narko shtetë, nuk do ishte gjusma e panelizve, gazetarve, grek, të dinin dhe të thoshin narko shteti grek, narko shteti. Absolutisht, absolutisht. Dhe të siguroj që ti ke një vit në panelet kryesore, gjdo javë në prime time, diskutohet për Belerin dhe kanë në gjusma e paneleve janë mbështetës të Belerit. Të një bashkije me 4.000 votues, kjo nuk ndodh në Greqi. Se s'të lë njëri. Po sepse Greqia, në Greqia është, më fal, është jo profesionale, ë, të mbash një vit rresht për fajqësuesit, ti flet për jo profesionale, kur kjo është antikombëtare, ti thuaj jo profesionale, sa i kujdesshëm je. Unë jam me profesionin, valla. Okej. Tani është pikërisht që më the ti atë ai burri, është pikërisht kjo pra që kjo është dallimi i shqiptarëve e çka kemi bërë neve, sepse në që, grekët. Po jo më zë. Më fal një sekond, më zotri. Okej, më fal. Bab, për zotri. Grekët janë grek në radhë të parë, janë nacionalist në radhë të parë, pastaj vinë darjet politike e me radhë. Kurse ne s'kemi qenë ndonjëherë shqiptar në radhë të parë, s'ka qenë interesi Shqipërisë, nuk të pyesësh gjysmat e panelistëve, nuk e din çfarë është interesi i Shqipërisë. Është okay, bim Ramës dhe kaq. Okay. Por nuk është aq naive, nuk mendoj që është aq naive. Me që nuk kemi që... Jo, jo, nuk është kjo, hajti bim Ramës e punë e madhe të tjerë. Ramës qeverisë, po si ka rënë Berisha, si ka rënë Ramës, jo se rinin qik më gëk me Berishën, po t'jemi totalisht realistë, si ka qenë. Po pra, për nështë aq jathje, hajti bim Ramës. Për shpërbeti që ka për ty dhe për moshën, dhe më për moshën t'uj, se the nuk ka qenë e hira jo punë e shqiptarëve. Për 25 vjetë. Nuk po flasë pra të po flasë këto vite që kemi kapë të demokracisë. Të lutem mos më të pritet të kuptohet se ku jemi, sepse nuk kam më shumë. Zona që ka qef. Për 25 vjetë, nëse në ndër të dilte, që të thoshe për shumë, shqiptari shumëtuar, të thoshe kom shiut, në vend fjallës që shumëtuar të fuzë, atë shqiptari më apa, ishte më e të mërshme se të të ndiqte peshkaqeni natën në gjumë. U qoshëm më djersit. Nuk shpo të mbërhy se i qanë. Po, eksaktësisht, dhe prandaj ka qenë ai fjalimi që ka bërë Enveri për grekët, që tani e kam, nuk e disa herë kam hasë në TikTok, dhe mëse njerëzit po është pikërisht ajo ideja, pra ne humbëm këtë. Tani, ta të shpjegoj, dhe mu shpjegoj arsyet, prandaj ta do të shpjegoj dhe arsyet. Sëpse njerëzit djej nevojnë e për një krenari komtare, të është i për një... Përravën, që fëse nuk shpjegoj arsyet, se pëse jemi këtu, atere ja vesh shqiptare, dhe këte unë nuk ta pranoj dot. Prandaj, thash, atë që thash, që ke lexu diçka. Pra, dhe i në 90-ën, ishe e pa mundur që ti t'lidhë që diçka t'keqe me fjallën shqiptarë mbrapa. Dhe dashuria për kombin, mund të them që ja ka lodhe noshta dashurisë për nonë. Pa e flasim kështu, dhe më thënë, nona kombi, gruja kombi, vajza kombi, se gjitha këto u lidhëshin që nëse ne mbrojmë kombin, mbrojmë dejën e këtyre, nëse ne mbrojmë kombin, mbrojmë familje, nëse ne mbrojmë kombin, mbrojmë nënën e njërë me tjetër. Pra ishin kaq të lidhura sa ne që na sheftun këtë panelet sa tjerë, dhe jepë që jetën aty nuk levisë që do të një 2 metra mrapa në gjithë se do të vitën e në i... Në gjithë do botën e luftë në të kohë. Ajo që ndodhi pas 90-ës, ishte kjo, që duke të bloku bukën e gojës, të detyruan të fusin një grupin terrorist
si PD-ja, ku të tjerët në vëndet, si më thëmë, edhe Vërdal, përgjësisht ishte, si më të thëmë, grup i djaft, më këpto grup i djaft, përshëm, o, jemi kundra komunizmin, dhe tjesht kundra komunizmin, do të... Tentonin të bënin më mirë. Ha? Tentonin të bënin, po, të bënin më mirë, po, nuk do e shkatrojmë, do e vjedhim. Pra, do e vjedhim këtë uzinën dhe do i morim legët, po nuk do e shkatrojmë. Kuse kene i hyni grup terrorist, ky është fakt. Dhe se si u bo, këte ke shpjegu shumë bukur në atë që bërë ti, pra duke në gjërë gjithë burgosurit për i herë, pa dalin feje, krajin e ideje, duke i bashku bashk, gjithë ish agentët, agenturat e huja duke i nxjerr nga burgu dhe duke i lënë kufit të hap, duke kriju terror në rrugë, që ti arrit të kuptosh fare mirë se çfarë ndodh, sepse i pam dhe këtë vende të tjera që ishin kombi shumë të mëdhaja, se u përdor për njëra template. Dhe në momentin që ti intelektualet i ke qutu shit banane dhe i ke qutu labanjët e Greqisë, të Italisë, me rrath, dhe forcën e punës e ke qua ndej, është shumë e thjeshtë që të lesh këto panele, më duhet, ti ushesh këto panele, për të sjell këto frymë kombëtare, sepse, për shembull, edhe letërsia jonë, të kuptohemi, ishte aqë është shumëtuar sa fenomen duke u tall me herojt, duke gjoja, se ishin më të zgjuta, vishin nga ku diun. U tall me herojt, tallu me dëshmorin, tallu me një punëtor, tallu me një tjetër, dhe dukesh si humor, sikur ti po tallesh me ato ku në fakt ti po i bje krenarisë kombëtare, çdo ditë për ditë e njëri tjetrit. A fillon që na duhen bunkerët. Ju sa histori kemi qenë se sa të kishim bunkerët. Dhe e kuptoj tash që secili duhet shohë për ne bunker të ruaj, se nëse ai duhet shpejt. Dhe mënyra psikologjike se si mund të ndërtosh këtë, ta rindërtosh të, prandaj ndoshta jam kaq i si mund të themi prek nga ajo lloj interviste, është që të duhet të paktën një periudhë kohë ku biznesi të filloj të flasë fjallën e ti bi ekonomin, po propë biznes, jo polici, jo roja, jo aji administratës që do me mone e kathë, po biznesi. Dhe në këtë moment, kryohet aji që quhet e djathë, kryohet logika e biznesit, dhe atere ke mundësi që, se për shumë gjona që ndodhe gjatë një jave, në Shqipëri në për panele, nëse ndodhi në Angli, ti këtë qartë se sa shpet ju mbyllet, ju hiqet fisha, dhe zdalin një tjetë dhe mo, do të. Dhe ndoshtë a unë të herë nga kjo perspektiv flasë. Bravo, por ata ka një biznes shekullor dhe arrin të kuptojnë se ti kure ke me Kamerunin dhe kure ke me Anglin. E dajnë bugur ata, direkt. Kure ke me Kamerunin, vazhdo bjeri, thoti. Sa fillonit Kamerunin me Anglini qik, aty të binës nga do të kokë. Dhe në arri, këte du më të ndajmë, që bjeri Ramës, pa problem vare, po mos ma përdojë Ramën si shenjë për tjera Shqipërisë, ose për tjera biznesit, këte mos ma përdojë. Jo, ti mund të thu që Rama është trafikant, po jo narko shtetë. Vra. Shiko, jam kurioz, kam pa një dokumentar të BBC-së, nuk e di kush qytet është këthy në pothuaj se qytet mësliman, që i thonë ato pësma, menje që... Ku? Në Angli, o... O Birmingham, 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 po. Tani, unë nuk mendoj që a i së në qytet mësliman, se Birmingham i duhet këtë disa milion banore. E ka disa milion banore, për ka nëdhi gjo, sepse e njofë paka shumë Birmingham. Mundë dhe më gati 56% në mësliman, sinqesht. Dhe di pse duket? Sepse ka, sepse është një vend industrial. Mëslimanët shkojnë 4 veta, sot, ma 20 vjetës janë 24. Shkojnë dhe 24 anglez, ma 20 vjetën ngelin 4. Se i hatë droga. Në këtë moment të zhi, fabrikën e kanë ble këta 24,
E këta të katër janë prag pensioni. Detyrimisht që këta arritën që të krijojnë, domethënë ta mposhtin këtë pjesën tjetër. Po, por dhe me shumë sepse janë shumë të bashkuar, kanë një bashkim papar dhe arriti kuptoj se si kanë arritur. Jo, po kur BBC-ja e bën këtë, si më thon, është një kritik. Sepse po, duke qenë perandori, po, ato thonë merrni masa se po na e marrin këta, e ke parasysh, keni kujdes. S'mund vinë këta ta marrin këtu. Po t'ja bënim ne këtë kritik, atëherë do na shkrinin komplet. Bravo. U bën aty me fol për anglin, do vënë ti zgjedh. Exactly. Po ta tregojmë ne ty tash. Ti vëm flakën sa fabrikat ke bot një 5 fabrika konserva është ti sa ato industrinë e rëndë ta bën byth. Ja, të kemë ta ti shkrim dhe ato ku fabrikat e konservave. Do me thënë, te, aji, kur ja bën vetës, quhet vrejtje. Kur ja bëj unë quhet kritik dhe këtu nuk falë. Si që shpjegohet, dhe ke vrejtja e vetë ato bëjnë kujdesin, për shumë thonë, o, muslimanët këtu, po jo, po se kemi me këte, kemi me ate, se në fund funit, në Birmingham, për shumë, muslimanët paguajnë taksat më të mdoja, dhe. A më dojë, është dhe jo, forma se si ka ndërtur. Po, është funa që muslimanët të rinë deri te puntori, mos kërkojnë të drejta. Jo, e bëjnë, jo, që po të shpikoj, dhe më thonë, atë loj industria se qa duhet kuptojë diçka. Për shembull, ato kanë shpënda fabrika, janë gabime që bëhen, janë faje që po bëhë përëndimin vetë vetë. Duke mos prodhu dot. E di. Forcë puntore. Qërnoz, ti qo... Ma falë, që Sërë dhe Liverpooli kanë qenë qytete industriale, sot janë gërmavë. Po i këthejnë të gjitha që bëjnë rravë parti. Dhe këtë gabim më bëdhe me Kinën, po ta marrë nga krau tjetër. Qëfar bo? Ti duke mos prodhu do të më dhe e do lirë, ti thua, okej, po e qojmë në X vend, për shembull në Indi, po e qojmë në Pakistan, këtë fabrikë, se prodhohet më lirë ati e këshushu. Po në këtë moment që ti qofë fabrikën për të prodhu më lirë, natyrisht ato të prodhu më lirë. Por, ngrit edhe një sistem njerëzish që din me punu atje. Po, exact. Dhe njëkosisht bëhen dhe lidhjet se kujtë ja qoj, dhe i ku lidhet për shumë me një përfaqësues vete, nuk lidhet më, t'ja qoj një anglezi, t'ja qoj një pakistanezi, ose ja qoj bravo. Dhe, duke pas, si mund të them, duke e përdor muslimanizmin në mënyrë më fantastike si tip vëllazërimi, qërbojnë është që arrinë që ky komunikim tjetë akoma më, si mund të them, më i mirë. Më kuptohë, sepse është për shumë, në në lidhë kjo, brother, në lidhë ajo, Allahu do vi, kujdes mos më vi, se ta drejqi. Që në grupimi bëhet më i fort, ku sa në këndesi që të i thush, a zot s'ka, nërë s'ka, a i gjellë, dvratë, të dhe të. Taksa do t'i pagush, dhe i një. Pravë. Këshu që, ajo që po themë është që, do më dhënë, na duhet të paktën, ti the 10 vjetë dhe nështë ashtë kjo që thuti, për unë duke qenë optimistën dhe një 5 vjetësh që të filloj të ndërtohet, Amarildo, middle class që quhet, më këtoj që nuk është të vizjoj. Po një klasë mesme autentike. Shiko, e di pëse thashë 10 vjetë se po presë që të rriten fëmijët e këtyre biznesmenve, të cilve nuk do t'ju bëjmë më dritë syrës nga vjenti, ti shiko sot në ndryshimin e Shqipëris, në qofë se dikur brezi jonë kishte primare italishtën, brezi ri që ka ardhur dhe që ka primare anglishtën, kush flet italishti duke si dinosaur, në shumë e vërtet. Dhe, sa të bëhet, prandaj thashë 10 vjetë, këta fëmijë këtyre biznesmenve që kanë marrë këmbët, sot janë 12-15 vjeçar. Do studiojnë në shkollat, i kanë quar në shkollat, dhe këtyre më po të dalësh, të flasësh, pastaj, për narko shtetë, një përë, ti s'do marrë, do të kokër legu nga këta biznesmenë. Së stjapin në më këta jetë... Ajo që po themë është, nuk është që vetëm s'do marrë është legë. Do fillosh të kuptosh, nëse do arrisht kuptosh biznesin... Nuk më kuptohet marrë është legë, në sensin që nuk do bëjmë reklamë të tyaj.
kupton? Më po jo. Me një televizion kushaq pra, Shqipëria. Pra tani këtu këtu. Sepse çu ka ndodhur jo, të ndrojnë të pra ne po them do të ndrojë. Jo, do të rregulloj vetëm diçka. Bravo, do të rregulloj vetëm diçka. Në momentin, siç po them, çfarë ndodh në Angli është kjo. Nuk është ai nuk merr më lek nga si mund të them advertise ose reklama një tjetër. I hiqet fytyra, nuk ekziston më në media. Se ve gjoba sa ai nuk mund ta përballoj dot e këtë po të shpjegoj. Në momentin që ti po det, që ti godet biznesin komp, pra duhet nda nga goditja ndaj shtetit, nga goditja ndaj individin e tjetër, kur këto bashkohen dhe kamuflohen shëmtuar nga buburreca tillë dhe këto goret vërdall që e futën ram bashkë me komp bashkë po i godet. Dhe t'i gjojë do me shpëtu shqiptarët, që t'kanë parë shqiptarët, se kush je. Më kuptove, në këtë moment, kjo forcë e re, që po shpjegoj, kjo forcë e re mendimi, që natyrisht dhe kuptojnë fare mjesë, si ja i mrizi zanave, kuptojnë, si këtë tjetëri, kuptojnë, ashtë se qa përdojnë. Pak ishte bërë një sato shumë bukra i mrizi zanave. Ore këta që shajnë gjithë kohën, thoshte, ky vend punon. A bën ai punën? Jo. Kur janë andej, shajnë ndonjëherë qeverinë edhe vendin ku janë emigrant? Këta që rinë, sa herë vinë këtu dhe fillojnë e shajnë Shqipërinë, qeverinë, rrugët, restorante dhe a shajnë ndonjëherë atje ku janë emigrant? Nuk e shajnë, s'u lejnë. Ulin kokën vetë do të rri. Ashtu. Kjo është. Pra, prandaj ram dakord, vetëm se ram dakord në vitet që unë thash 5-10, që na duhet. Jo ti shtove dënimin, unë thash vetëm t'ju hiqin reklamat. Jo, jo, po nuk do ndodhi kjo, nuk mund të hiqen reklamat tani, se ti nuk mund të nuk mund shurrosh ke dera kishës atë presësh xhamisa, çfarë të mund ty edhe të presësh të të thonë ose sa gabim bëna. Okej. Ta hajtë drejqi. Okay. Se e kanë dhe drejqin. Kështu që liria jote është atje. Okay. Në momentin që ti bërë. Mund dhe, dhe më funë si rëtë shea dikur, mund vetëm të lavdrosh. Nuk mund të shash. Më ka bo për shtypje se the shumë bukur, më bënë për shtypje dhe ishte para 2-3 vjetës, gjë që ndodhi më vonë Shqipëri ishte me Slovenin. Në Slovenin ishte pak a shumë një ligj i tillë që ti nuk mund të shajë Slovenin. Kupton, dhe ishte një revist ku fliste vetëm për arritjet e Slovenisë. Po u kënaqja duke lexu, jo, u kënaqja vërtet duke lexu. Ishte edhe një artikull shumë i bukur në fakt që thoshte se si këto e bën frym këta. Për shembull që si mund të them biznes ose biznesmenë thoshin, oh, na kanë ardhur për shumë një shumë përgatit sepse janë përgatit ke ky universitet. Më kuptove. Dhe filloshin bëshin reklamë. Marito, është ajo njëri tjetrit. Bazike që thonë, nëse do të eci dita mirë çon në mëngjes të qeshit 3 herë pas. Mm. Do të jem ta mbyllim. Po. Ë? Ta mbyllim. Okej. Okay. Nathan. Nathan.